Në treg, çmime do të jenë të larta deri në fund të vitit 2023. Me parashikime që bën Banka e Shqipërisë, inflacioni mesatar 3% do të arrihet në vitin 2024. Për ekspertët brenda institucionit, mendohet se 3 muaj në vazhdim të kenë rritje të mëtejshme çmimesh që do të çojnë në inflacionin mbi 7.5% për të bërë më qëndrueshëm vitin e ardhshëm. Presim që inflacioni të kulmoj në gjysmën e dytë të vitit 2022, diku nga 3 muajori 3 dhe 3 muajori 4, ne presim që inflacioni të stopoj rritjen dhe më tej të vi në rënje progresive gjatë 3 muajorve në vazhdim për të kthyer në objektivin ton prej 3% në gjysmën e parë të vitit 2024. Tregu shqiptar ndikohet nga i botror dhe çmimet në vend pritet të pasyrojnë në një mas të madhe rritjen aktuale globale. Banka ka analizuar dhe ecurinë e këtyre tregjeve për lëndët e para, të cilat janë rritur me vlerat e larta edhe në qershor. Çmimet e artikujve ushqimor, të naftës, të gazit, të produkteve energjetike, po edhe të lëndëve bazë, kanë pësuar një rritje në nivelin 200-300% në tregjet ndërkombëtare, e cila është materializuar më tej në inflacion të lartë në të gjithë partnerët tanë tregtar, por është përcjell edhe në rritje të shpejtë të çmimeve të këtyre produkteve në tregun vendas. Analizat tona sugjerojnë që rreth 75-80% e rritjes të inflacionit në 6 muajorin e fundit vjen pikërisht nga rritja e artikujve, e çmimit të artikujve ushqimor dhe çmimit të naftës. Rënja ofertës ka ardhur nga lufta në Ukrainë, me që rajoni ku luftohet është një eksportues i rëndësishëm botror i drithit, vajt, plerave kimike, metaleve të çmuara, naftës dhe gazit. Pa sigurinë mbi sasinë e ofruar të tyre në të ardhmen dhe sanksionet e vendosura mbi eksportet ruse, vijojnë të ndikojnë në çmimin e tregut.